Përshëndetje, mirë se na erdhë shikues të nderuar në emision e Konagut. Pra ne po vazhdojmë edhe këtë javë edhe sonte të shoqërohemi nga Prizreni në restoranin Antika. Pra falenderoj pronarin Florim Kryeziu i cili mundson që të realizojmë ato emisionet këtu në këtë restoran. E kështu që unë ju preferoj gjithë juve kush kaloni në Prizren të vini në këtë restoran sepse me të vërtetë mund të takojni me shumë specialitete nga ky restoran, por edhe nga shërbimi shumë i mirë fillt. Edhe një herë duhet të falenderoj edhe mikun tim Gjadi Gashi, i cili ndihmon rreth realizimit këtij emisioni këtu në Prizren, kështu që Gjadi Production gjithherë i gatshëm për me realizuar lloj-lloj spote, videoklipe të ndryshme, por pse jo edhe gëzimet familjare ku do që ju i organizoni. Kështu që të dashur miq, në këtë emision do të shoqërohemi me më shumë këngëtar, veç do të jenë këtu në Konak, por do të shoqërohemi edhe me disa anekdota që ne i kemi pjesë të sarit ton folklorik me Bacin Muhabin nga fshati Sodovin, komuna e Vitis. Kështu që në çdo këngë ose në çdo musafir që do të ndrohet këtu në këtë Konak, do të shoqërohemi me këto anekdota të Bacit Muhabi. Për fillim, do të këtu në Konak e kemi këngëtaren nga Prizreni, cila ka emrin Iliriana Pirko. Mirë se ne erdhe Iliriana. Je në Prizren dhe na trego pak për Konakun, emisioni Konakut. Tu kur vim Prizren, shumica e njerëzve më njohin sikur me qenë Shkupit, sikur me qenë Shkup më duket. E për sjell këtë emision ndonjëherë? Po, natyrisht që e përsillim, është emision mjaft i qëllum, është emision që duhet të përsillet, e vendimi shumë mirë kur e përsillim. Na trego pak për momentet si ki fillu, pse e morë me këtë profesion, edhe drejt për drejt me kongë popullore e ke fillu, apo mos ndoshta me folklorë diçka më herët? Jo, faktikisht, unë kam ndjek shkollën e mesme të muzikës, që i bjen që kam ndjek muzikën klasike, në fillim. Pastaj kam fillu të mire me popullore, arsyeja është që dëshira madhë ndaj këngës popullore, në ka shtu që e më madhë të me popullore. Ku je tash në mësim? Për momentin jam të studiu në Akademinë e Arteve në Prishtinë, deka muzikës. Deka muzikë? Edhe që ka mësoni aty, pak nga të rego për aktivitetet e fakultetet drejtimit që të e ke? Drejtimi im është pedagogji e përgjithshme muzikore. Mësojmë natyrisht në gjitha gjërat që i përkasin mësimit të muzikës. Cilën këngë do të na këndosh tash për fillim? Për fillim do të këndoj këngën për herë parë Dashkim Pilon. O shkon pak, ko gja e ronë artistikisht ashtu është ka ko gja vlera, pse e përzgjede këtë këngë? Dush me pas guzim pak, me e përzgjede bashkë këtë këngë? Këtë këngë e përzgjela për shkak se më pëlqenjë këngë të vjetra, janë këngë që duhet një ti këndojnë. Nga kush e kemë dëgju herën e parë këtë këngë që ka këndu? Këtë këngë, po natyresht, këtë këngë e kam dëgju nga këngëtarja madhe Linda Hakaj, e cila më pëlqenë shumë. Atër të ndëgjëm këtë kongë, të zhvizhlojmë pas taj pak bisedën, pëse jo të ndëgjëm edhe në një kongë tjetër. Thank you.
këtë këngë, shkëllqyshëm. Dhe të gotë është, qka Ilirion të punon që edhe pretendon të punojsh që në tarmën të jesh një këngëtare e njohur? Po natyresht, duhet punu rreth këngëve, duhet ushtru rreth këngëve popullore, që me mujt një këngëtar i ri me arrit kuj ka qëllimin e vetë. Kjo organizu, dhe më thonë, audio këngë apo video, diçka, deri tash? I kam incizu, deri tash, pak këngë të përpunume, këngë timin personale e ndë nuk kam bo. Qka në kupton me këngë përpunume? Me këngë përpunume, në kuptoj këngë cilat janë të dëgjume, unë i kam marë prej këngëtarve tjere dhe i kam përpunume. Edhe a ke ikën shumë prej originalitetit këngës? Jo, natyresht, se nuk preferoj me ikë shumë prej originalitetit. Skeleti këngës që thuhet e runa, ata pastaj diçka të përpunohet rreth asaj, që të bëhet edhe diçka ndoshta edhe më mirë apo. Po. Çka planifikon të ardhmen? Në të ardhmen natyrisht me u marr në vazhdim me popullorën, po ashtu me ndjek studimet deri në fund e kështu. Tash për fund me qenë se na presin e këngëtar të tjerë, kona këtu të vinë edhe çka ke përgjithë në këndërsh? Me qënësimin konak, ja, tu antika ka, gjithë çka këtu Shqiponia, tradicionale, folklorike, çka ju kësh përshtat tash? Në vazhdim ju kësh përshtat një këngë patriotike, në cilat i këndoj me shumë qef dhe me shumë vullnet. Në vazhdim do të këndoj këngën Ministrit në Londër. Ministrit në Londër. Atëherë, unë të dëshiroj shumë sukses në karierën që ke fillu të ndërtosh, edhe në të ardhmen të jesh një këngëtare estradë, që atërnë, Ylli Estradës Kosovare, shqiptare në përgjithësi. Mi falimderit shumë, mi falimderit gjithëve, mi përshëndetës. Urnoni. Oh,
moni me shej. Ullu mor shqiptaro, e të bojna ku bende. Shikues të nderuar, po vazhdojmë ne me mysafirët e tjerë nga qyteti Prizrenit. Pra në këtë emision do të prezentojmë pak a shumë këngëtar më të ri, gjeneratës më të re, kuptohet atë që patët mundësi pak më herët të shikoni gërshetuara me disa anekdota. E tash kemi këtu Safet Krasniqin, një këngëtar i ri, cili bën pjesë edhe në grupin e orkestrit me vëllezrit Krasniqi. Safet Krasniqi, djali i Shemsedinit. Shemsedinit, do më tonë njëri prej vëllezrëve Krasniqi, vllau i madh. Po, atëherë Safet, nisi në erdhën konak. Nisi u zgjedhën, faleminderit për ftesën. Direkt me pyetje, çka nxiti që ti të mirësh me këndim? Ne treguam se tash djali i vlezër, njënit prej vlezër e Krasniqi, nga trego pak, qka të shtyrin, të kuptohet pak, sigurisht, pak a shumë prej babës, po? Kuptohet prej familjes, i morë më ato bëtë e para, prej babës, prej gjallove, kuptohet më ato, prej familjes, më. Dhe sot ka ndihë mu, babi, ty, qka, në qfar forme, në probat, në shpi, pak nga trego pak. Më ka ndihë mu, në probat, gjatë këndimin, më kam su që shë duhet me kënu, ka po që i kam talent, edhe më ka shti për para, ku punon në shpesh, kuptohet, qka ma shumë punon, i kong folklorika, po vetëm popullore? Po, folklorika kini prekeq? Folklorike, po, ka pak, po, jo shumë. Orë një kështu në sofra, kong kryq, po, mëson, studion, diqka? Jo, më baru në shkollë, ta është dëmonë, po muzikët të mërë në shtu. Kip në qizun të një kong? Po, i kom po disa kong, ma herë, i kom në qizun disa kong. Qa kënë gjithu? Për këmë bëtë të këmë kështu dhe popullore, këmë vjetra. Live që të këmë bëtë. Edhe kënë zirë në track CD? Jo, në track CD. Apo vetëm kështu për internet? Për internet. Pa. Atëherë, qëka do të në këndojë sonde? Në këndojë, këmë në sa mazdore me këllë. Në regullë, me qënë se kemi edhe këngëtar tjerë, unë dëshiroj ti shumë sukses. Edhe kuptoha se do të shifim edhe në konaqe tjera bashkë me familjen Krasniqi në përgjithësi. Urna. Më sëni
ishtë të posh gjo në shpiti. I kushtohet gjithë këngëtarëve të cilët janë talenta pak më të rinj dhe kërkojnë ndoshta pak më shumë afirmim, pak më shumë mbështetje. Këtu i kemi një këngëtar nga Prahovecë, Besmir Spahiu, apo? Besmir, me sinë erdhe Kornak edhe disa fjallë njëherë, atë jenë Prahovecë, e po cilë një Kornakën, apo ja? Në Prahovecë për cilë, zakonisht Kornaku, ko gjasi shumë, dhe është, mendoj, emision shumë i qëlluar, sepse kultivuat muzika shqipe, si tëm, e bëni që të mos haruat muzika shqipe dhe tradita shqipe, dhe shfizoj rastin që përgëzoj për emisionin, sepse shumë i qëlluar. Faleminderit, edhe në Prahovecë, ka shumë këngëtar që këndojnë këngën popullore? Po nuk ka shumë, por ata që janë këndojnë mirë dhe këndojnë muzikën popullore. Ti që sa kohë mësh? Po 5 vite. 5 vite. Edhe çka ishte qëllimi që të mirësh me këndojnë? Po dëshira e madhe, pak a shumë talenti. E vendosëm që kur qëllimi jotë si këngëtar i ri tash, në rrasë se mosh një këngëtar të tarmën edhe me emën më të madhë që të njojnë edhe të tjerët shumë ma shumë, e ke marrë me këndim që të këndosh nga zemra këngën apo përfitosh nga këngën? Ja, muzikën e du me shpirt, nuk është punë e komercialitetit apo si tam, muzikën e du dhe do të këndoj deri sa Zotit po më banë si të më zërën. Përmendën të sofra në Rëhovec, o po më banë alo jo? Më banë dhe dhëtë më banë. Dhe jenë ashtu të forta tradicionalisht? Për Rëhovecin njët për sofra dhe konak. Mendoj që dhëtë më banë gjithë më.
inshallah dal në son. Po mbas jam Ravacian, do të këndoj këngën Destambegu. Pse mbas i Ravacian Destambegu, pse Ravaci është zotë apo? Po, normal. Ravaci është i njohur për konjak, konak. Dhe me këtë këngë besoj që mos shumë të njohin Ravaci. Shumë ngritë konakun e Rahovecit. Mendoj se keni me u korrit në rast se si organizonin emision të konakut aty në Rahovec. Në qenë se... Po nuk do të them që shpresojmë, por... Sofra ose konak i Rahovecit. Por shumë shpejt juftojmë dhe këtu publikisht që sa ma shpejt të vinë në Rahovec të bëjmë një sofer. Këto e kanë dhe zhu dhe shikus të tamë dhe ndoshtë të antarme do të mpysim Fadil që ko bo ma të konakën e Rahovecit. Unë ta jopë fjallën që... Isha da thonë shumë ve mirë ishko në e sofrë e Rahovecit, ta? Shpresoj dhe dhe besoj. Në regullë atërë, unë dhe të shërëj suksese e të... Përëm dërë shumë. Edhe, në këndë ndoshtash. Përëm dërë. Bir oh shalom ahatin sobre bir morishan shalom ahatin rahovec oh ekem konaku Pash jetën tone, mosë më shti, ason të në hapsone. Mosë më shti ome, vjeto me kalja, tala shpesën, opresun të fali. Ropi shtone, piqem zot, on hasbino pahnone E piqem zot mërena, dula ogna, se ja u marke, oh bura dhe shtoge Se tu roja asbobë në peturoj O aftru në agen Tash po vazhdojmë edhe pak këtë dashur miq. Kemi një këngëtare nga qyteti shumë i njohur kur flitet për këngën popullore sepse kuptohet mushtishti ka gjithëherë këngëtar që gjithëherë kanë marrë gjallë këngën folklorike dhe popullore për të vazhduar gjeneratat e reja të këndojnë siç e kemi sonte
Këngëtarën Bahrije Hamiti nga Mushtishti, me së në jërë dhe Bahrije. Mirë se ju gjeta. Si po ndihesh në Konark? Shumë mirë. Jemi këtu në Prizren, por Konaku është ku të shkohët Konak e ko emnin. Po. Edhe mikpritja shqiptare gjithëherë zemërgjon, gjithëherë bujare, edhe kjo Konak të edhe në Shkope dhe ku do që tjetë Konaku është një shëmbëllëtyr e vlerave tona kontare. Kështu që në tregoj pak me qenë se i nga Mushtishti, në tregoj pak për Mushtishtin, apo punohet, si që kanë punohu ma herët këngëtartë, që sot janë shumë me emë. Po, ka edhe tash këngëtar të ri, gjenerata të reje që po punojnë, po zhvillohen çdo ditë, po ka si që kam itë edhe është kanë gjenerata ma vjetër, po normal që po duhet investime sa ma të i për punë, sa ma shumë për me pas sukses si kur ata të partë. Që sa ki fillu të këndësh? Viti tretë është kjo. Edhe që është qëllimi, pëse fillohet të këndësh? Qëllimi, thjesht dëshira edhe vullneti, që është mi kur jem kanë gjithmonë e këndasht muzikën, jemi lindë dhe jemi rritë me një vend, ku rjedhe dhe burën muzika, kjo. Je e kjoj që ndoni në shoshri se ka ati sa shoshri në që gravitojnë në rethin e jo. Mushtishtit apo në Mushtisht? Ska jo. Shoshri kultu artistike e Mushtishtit? So. Ashtë kanë, po me që s'po ka kush me u dheq, ka me të pak mrapa, me që s'po ka investime, s'po ka kush e u dheq. A s'po s'funksionon a janë sa? Jo, ma jo. Se kini lartë drenasin në ndohë këta? Drenasin? Nuk ka të pajtë drenasin, jo. Ha? Jo, jo. A është largë apo afër e kini? Largë është. Kësa është largë? Mbarët për cilin drenas pa fletë? Glogovcin. Largë e kemi. Mirë. Dhe shtë pjusë aty ka disë shoshri, një shoshri shumë e forë, do shta edhe të mirët shumë me këngëtarë dhe talenta të ri, do shta shumë mirë që të funksionon kjo relacion, kyqeni në këtë shoqëri, në për shoqëri në përgjithësi, se sidomos këngëtarët e ri kanë nevojë për pjesëmarrje, për aktivitete që sa do fillojnë të afirmohen në një mënyrë, edhe kada kada fitohet përvoja, edhe na trego ke incizu apo planifikon të incizu e diçka me qenësi. Trego vash i kuzve dhe këmision dedikohet ju e që keni... I kam tre klipe thjeshta, sa për fillim, si qëto këngëtar, ka një mu, ja di shumë për njerë, gjadi gashit, qëto herë kjo është kon hapi parë për mu, që më ka një mu qëto herë, një album e ka me 12 këngë, është punu në vitin 2012, të më danë dasmat në Kosovë, edhe jashtë dasma, jashtë sezonit punaj në Zvicër. Apo shkonë në dasma? Pa. Edhe në Zvicër. Sa je e knaqër dhe sa ke, ka, ke kërkesa që... Faleminderit Zotit, me që jam e rjenë këtë profesion, mirë është, nuk është. E përmend e hapin e partë, ka ndihmu gjatë dhe i gashi. Apo, hapin e dytë e ke bo, tretë, ke vazhdu? Kom vazhdu me dasmat. Nuk është puna me të ndihmu dikush edhe, më ka ndihmu edhe ka shpongjela, u tonë, a i ka bo punën e vetë, por puna kryesor është vetë. Normal. Tentojsh, punojsh, pa tjetër, punë sa ma shumë, tash edhe ma herët, sa ma shumë punë. Dasmat edhe në Zvicër. Përmenë në Zvicër, që 2-3 për përmenë në Zvicër, për shkonë dasma? Jo, në dasma, punoj në Zvicër. Aha, a punon, pas ka franga. Mirë, s'ka lidhje, tash, që do të në këndësh? Fillimisht, do të shkoj me këngën e Kandil Garipit. Po, mirë, tjetra? Besim Drejcës. Besim Drejcës. Mirë, këngë patriotike, unë e... Vëqë muj me të dëshiru suksesa. Falem dirit. Edhe të vazhdojsh të punojsh. Falem dirit, falem dirit edhe prej juve. Njërë se keni artë edhe në Prizren. Suksese sa ma shumë emisionit Konak. Mirë, falem dirit shumë. Pra të dashur me që nga dani edhe ju ofrum me fundit emisionit ton. Me këto dy kongë, me Kandil Garipi dhe me kongën e Besim Drejcit. Shkojmë të ndëgjojmë këto dy kongë, edhe të dashur miq, besoj se do të maqem me këto dy kongë që edhe të këndon tash, këngëtarja Bahrije Hamiti.
Faleminderit. Just
Pas anekdotave të bacit muabit, ne po vazhdojmë tash edhe me një këngëtar, këto nga fundi jemi edhe, për fundi kemi Islam Morina, po, njësë në erë dhe. Mirë së gjithë, së të rrëpët. Islam, brenga je? Jam bi për rëthinë së rovesit, për një fshatit vogël, fshatit Vranjak. Islam, pak ma herët prapa kamerave në bisedume, më thaj se kene dy ilahi shumë të mira. Ke përgatit ilahi. Apo? Am të ashtu jo? Ato i kam përgatit, po për sonte kam përgatit t'i kongë. Jo, jo. Unës po tham e kënu ilahi sonte. Po. Po vështë pyta. Po, po, po. Njona është ushtot jetimve të Kosovë të më të atlerit që janë metë, tjetëra është haku i nonës. Kur flitët për ilahi, gjithere theksi kryesorë është të tekstet. Kush ka një mu, kush i ka pregatit të tekste që ti i kje pregatit të lehë? Po, një anë është, e ka shkru Suzana Fasliu, është haku i nanës tjërët. Tjetra është, e shkru me nga Borim Suberaj, jetim janë këtë botë. Pse mirë është me jam morë me këtë profesion të këndimit, edhe që sa, edhe që sa? Ta më drejtë, kur isha si thmi, e kam dashtë. Kongën, me qënë se të herë tani, që mu thonë, një ko... Si fmi ti e ke dosh Kongën, por që ka ke bot gjatë kohës që ke qenë si fmi, që ke dosh Kongën, a ke kënu? Jo, rrugës, në po, dykun, po, po, po. Menaj mal, menaj livad... Shumë e vërtet është kjo, me se tani, fillimisht lufta, në basi u kry lufta, ishke hera parë që une po të rastin të marë, nështë ta mikrofonin ndorë, ishke me një tasën të një nip, ishke edhe Qadi Gashin, me Bekimin Zbashka e në konë, aty e konë hapi parë që i kom thonë që i kom marrë mikrofonin në dorët, kam fillu. Së nështë e kom thonë, që më thonë, isha marak, u thësha nuk e disha, a do të mi pëtë mundësia ta kam mikrofonin në dorët. Kjo ka qëllë gati i thilë mas luftës. Të më thonë... Në gjatë kohë po kënëshë? Hmm? Në gjatë kohë po kënëshë? Po, po. Reja se i kohë të më thonë, tani kam fillu, ka pak gradualisht në kadaj këtaj, me kanë mirë. A e të punu që për t'i eshi ja filmon, njofim pak ma shumë njerëzit, Paj, populata? Vitin e galum kisha dy kong, kisha një balatë dhe një pak ma ritmike, cilën e pata promovu dhe në Odeon, e në kitë vit të më tonë e pata një kong pak ma ritmike dhe dy lahi që i pata i ceka këtu. Qka planifikon për në tarnëve, qka pretendon për vetën që jam premin tanë të afirmosh dhe matej? Po dhe në tarnëmën shpesojmë, shpesojmë me kong të reja, me nëj klip pak më të rej, të janë cilët. A ki ndo një tekst dhe qantë, se me shprejsa, këtë kemi shprejsa, por duhet shumë më shumë, pak t'jemi matë ambicios në gjithë shka që ka pretendojnë të punojnë. Po faktikisht, më të drejtë, tash edhe me deshtë, për me arriti që ka po duhet me investu peke shumë, për kong, për klipe, se veç po e shumë qëfar që shposhtë në Kosovë puna, qëfar konkurence, është më të tibër e madhe dhe faktikisht nëse dush pak me arrit ose me bu pak hemën, po duhet me investu beki shumë për me zanë ato që ti menojsh. Në rego, atër, kërë është puna të investimi, na të nëgjojmë tash, dhe në këndosh sante, edhe në rase punon edhe të armën, por në emisionin tim, në televizionin ku punojmë ne, të vë era, nuk do të kishë nevoj me investu, por veç dush të punosh dhe të kishë talent. Kupton, të investosh, të argjosh e kam fjallë. Dyrë do t'i keni qenë gjithë kush që punon, që pretendon tjetë një këngëtar i mirë, që nuk kjep jo vlera, nuk prodhon jo vlera, por gjithë herë shkon ka ajo që kemi në tradicionale, kemi folklore, kemi popullore, kemi kankë, mirë filta. To i keni njësi mesaj prej mu, prej bacit fadit, dhe vazhdojnë këtë rrugë se kur qësë bëndë me huazime, he? Ty s'po të tamë direkt, ndo është ati si punon, se s'ku më dëgju edhe nuk njohë si këngëtar i ri, por sonte, ja, përmes gjatit, ne po njoftohme, shoqërohme, por këto pranoj e si këshill, shembull, se me kongët e huja, besoni, gjithë ju që jeni si këngëtar të ri, kur asë një akuzë oskimi me arrit,
por vetëm kemi muzlirësu vetëm, edhe pse unë i shof rinin në përgjithësi këngëtarë të ri, mendojnë se me këngë që do të shumë me thonë janë talavaja e kujdimre, kujdimre, zhonre, zhonre, kresisht tuja, mendojnë se afirmonë edhe mund me arritë kush e disë punë, që fa menon të si? Jo të thamë drejtë unë edhe kërë kam fillu, prapë po thamë, po e cikë që kërë kam fillu këti me folklorë. Kam këndu me dy vlasnin edhe një shok. Shumë kush i ka fillu me folklorë a mojë, dhe që mu kam baru? E po tash praktikisht në shtë para për punë edhe dë vetën, që po del njëri të një, në shtë edhe në të lava, në shtë edhe në të tjere. Në regull, atërë të shiroj suksese. Falënderit. Falënderit. Qa do të në këndërë sante? Sante do të kënoj, ku po kënoj të dy kumëria edhe një kënë pak më ritmike, ama ne kam dash një zambak të bardhë. Falënderit atërë me përcjellën e Fatmir Kryeziut me Sint, që gjithë këngëtarë të sante që u kalun, falënderoj maestron Fatmirin, edhe shiku së ndëruar nga dalë ju ofrume dhe fundit emisionit tonë, kështu që sonte u shëshun me disa këngëtarë të rinj, të cilët provum që të afirmojmë sa do këtë për mes emisionit Konakut. Emisionit Konakut do të vazhdojnë që të afirmojnë edhe mëtej, edhe këngëtarët e tjerë, edhe talentat të tjerë, dhe njëherë miru pashëm e mirë mbeshi dhe rinë në javën e arshme. Na
Thank you.